Zoti Balla, gjithçka duket fantastike deri në këtë moment. Festë të gjithë shqiptarëve. Dy momente shumë historike. Natyrisht që sot është fiks dita e 100 vjetorit të njohjes nga Shtetet Bashkuara të Amerikës të Shqipërisë si shtet i pavarur. Dhe ky 100 vjetor na gjeti një moment po aq të rëndësishëm që do të kujtohet brez pas brezi. Është fakti që ne këtë vit para pak ditësh filluam bisedimet për antarësim në familjen europiane. Kështu që nuk besoj që ka dy gjëra të tjera, dy festa të tjera që mund ta konkurrojnë këtë festë që sot e bëjmë të dyja së bashku. Duket atmosfera duket festive se ne patëm mundësi të pyesim disa qytetarë në fakt, por cilat janë këto sekretet e kësaj mbrëmje sotme? Do kemi video mesazhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, politikanë të ndryshëm, diçka të shkurtër. Kjo është festë, ha? Natyrshëm që kjo është një festë e organizuar nga kryeministri Edi Rama dhe besoj që sipas zakonit mikpritësi është Edi Rama dhe bashkë me Bashkinë e Tiranës, por është u thash, festa shumë e bukur, është mesazhi që ajo mbar, unë nuk do hezitoja që festën sot ta barazoja në kuptimin si vijim i qershorit 91 kur në këtë shesh pritej po me këtë lloj entuziazmi sekretari amerikan Baker. Kështu që pas si bie 31 viteve nga vizita Bakerit, sheshi Skënderbej mbushet përsëri në një fest tjetër për të festuar 100 vjetorin dhe për të festuar dhe hapjen e bisedimeve për antarësim. Në fundit, pa dashur të aprish festën, ju vjen keq që nuk ka prezencë të opozitës sot këtu? Po, opozita, unë ua thash, opozita ka i hallë shumë madh. Kur nuk e fton, thotë se së ftove. Kur e fton nuk vje, që t'i bëjmë edhe shumë? Festosh të shumë, bra. Hajde, zuar gjithë shqiptarës. Faleminderit.